Mbetjet urbane që i hasim në çdo lagje apo periferi janë kthyer në një fenomen për qytetin e Durrësit. Shumë herë me kamerën e televizionit ton kemi sjell në fokus shqetësimin e banorëve të këtyre lagjeve, por ditën e sotme nuk kemi shkuar larg. Jemi ndalur në bulevardin kryesor të qytetit, ku prej disa vitesh rënoja dhe një banese të harruar, në të cilën grumbullohen mbetje të ndryshme, është kthyer në një problem. Banorët shprehen se koshat e prerave nuk pastrohen çdo ditë nga dërmarja e pastrimit të qytetit, duke shtuar se koshat nuk mund të vendosen në një pronë private. Midis të tjerash, ata kërkojnë që inertet e godinës të pastrohen, sepse është kthyer në një vend depozitimi për mbetje të ndryshme. Një është problemi i inerteve, për cilën bashkia ka bërë një punë, por s'e ka mbyllur. Ka hequr disa herë, dy herë të paktën, ka hequr rreth 80 metra kub dhe. Ko dhe këto plenet në hapin probleme shumë. Kjo ndërmarja e shërbimi komunal. Nuk ka drejt t'i vej koshet në këtë vend, ku jetoj njerëzit, për asyje se është trull privat, edhe ka gjithë një vend që sa për të mëllgojnë, se më thënë që ne punojmë, për më asyje se këtu vinë, dhe më thënë, nga gjithë durë që vinë, hedhin plenet pa pikë problemi, dhe më thënë. Normal që në krijonë shqetësim në bedjet, dhe sa banojmë në këtë lagje dhe aqë më tepër mes Durrësit, është shqetësuese. Tash kjo punë është bërë tip ka ngrene e përhershme, të ku ankuar, të ku ankuar, një farë mënyrë si kur u stabilizu diku, po tash prapë po një të gjë. Nuk e diku qalon problemi ke e fundit fare unë si qytetar, nuk më intereson fare, unë duhet thjesht, jam takse paguas dhe du një ambient pastër kaq. Banorët thonë se kjo problematik vazhdon prej kohësh. Ata kërkojnë lirimin e kësaj hapësire, sepse mund t'i shërbej komunitetit duke u ndërtuar vende pushimi për pensionistët apo kënde lojrash për fëmijët. Sipas tyre, bashkia disa herë ka premtuar zgjidhjen e problemit, por nuk ka bërë asgjë. Përse përket inerteve, është diçka që do të marrë zgjidhje. Kjo duhet ose rrafshuar në mënyrë që të bëhet një zonë, një hapësirë për të pushuar fëmijët, qoftë të moshore dhe tjere. Vazhdon rreth ka gati 5 vjetë, kjo më bëtë. Patë një tendencë nga bashkia për ta sheshuar. Kjo kryetarja e bashkisë aktuale ka qenë dikur në zyrën e shërbimit. Dhe mu personalisht ka thënë që po të m'japi titullarja urdhër, atëre ka qenë ajo Varbona Sako, unë e bëjë. Të më thënë marë masa, aktivizoj nërmarit për ta regulluar, për ta pasturuar, për ta regulluar këtë si për faqe këtë hapsirë, kë është mjaftë qërësuse për ne, të më thënë. Mjë për tani që është bërë kryetare, asë i bjen men me pa, jo, fare, për thënë. Projekti bashkisë për mjedise dhe hapsira të pastra dhe të gjelbra, duke se është shumë largë realizimit, pasi çdo ditë në redaksin tonë mbrin denocime të tila.